Festat e fundvitit bëjnë që shumë emigrantë të kthehen në vendlindje për të festuar. Në lidhje me fluksin e qytetarëve që pritet të vijnë përmes portit të Durrësit, ka nisur lëndrimi i trageteve me dopjo kors për festat e fundvitit. Lëndrimi ka filluar ditën e djeshme dhe do të jetë treditor. Po ashtu do të jetë dopjo kors edhe në fundjavës së ardhshme, më 23, 24 dhe 25 dhjetor, pohojnë burime nga porti. Ka qenë në mbritje tragetet Francesca 729 pasagjer dhe 169 mjete, Rigel 7 468 pasagjer dhe 109 mjete, Rigel 2 me 946 pasagjer dhe 233 mjete, Claudia me 468 pasagjer dhe 142 mjete. Çdo ditë në sheshin e trageteve do të ketë 5 tragete të linjave Durrës, Bari dhe Anas Jelthas.